Këtu janë ngërmimet e para arkeologjike brenda KALAJAS LEZHES. Gjetjet janë të shumta, ndërsa prezentohen fazat e ndryshme të okupimit të saj. Kemi një okupim, kemi një ndërtim të gjithë hapësirës KALAJAS gjatë fazave të ndryshme historike. Kam bivendosje të objekteve si pasojë dendësisë këtyre okupimeve, por jo dëmtime. Prania e një ekipi arkeologësh francez dhe shqiptar kanë sjell në dritë të dhëna historike që nuk ishin konstatuar më parë. Deri tani kemi zbuluar kisha paleokristiane, e cila vazhdon të okupohet deri në mesjetën e zhvilluar, dhe më pas kemi ndërtimin e, domethënë përdorimin e kishës si depo armësh nga ushtria e turke, nga otomanët, dhe ndërtimin ex novo të një xhamie. Fakti ka treguar që vetëm nga zbulimet e deritanishme ka një tërheqje të vizitorëve vendas të huaj. Vetëm gjatë periudhës që ne po gërmojmë, që është muaj është tetor dhe nuk është muaj turistik normalisht, numri i turistëve si të brendshëm edhe të jashtëm ka qenë shumë i madh. 600 maja shigjetash, kryqe, 50 gjyle e materiale të tjera qeramike, si dhe varre të hershme, janë zbuluar gjatë gërmimeve të fundit në KALAJAN e Lezhës.